Qo se ti bon e për lek, qo se ti du shpjegoj apo du e gjë zgjatjarë tjetër di gjë, do shkoj të shpjegoj se s'ka ne gjë. Nuk ka si gjë të keqe. Në ditën e rrash. Që kjo u vajza këtu mrapa me. Po po, nuk më intereson. Dhe kur flas me ty jam i qetë, kupton? Me mua. Po. Nxire po nxire. Nxire s'më hiq çan dezo këtu. Më vjen mirë që më vjen mirë që tre javë para përfundimit. Më drejtohet me këtë, e pa fytyrë, digniteti zero dhe duket që kam nevojë për ato lekë. Më vjen mirë. Egla, që... keni çu vetëm obetin atë pikë, Egla. Vetëm jo, sesion keni çu ne. Po vetë ju të dyja. Unë i kam kërkuar akoma gjëra. Ja, më të dyja tash. Dhe kam lënë akoma dyrë hapur. Të dyja nga pak. I kam lënë akoma dyrë hapur. Dhënje. Marrje dhe dhënje. I kam lënë akoma dyrë hapur. Eja kërkon ndjes dhe ik. Ajo është, ajo dhe i krasë, që është marrë dhënje. Ideja është, që ajo është shumë fodullë, është shumë fodullë, po që më ajo krisi, o burë, ajo krisi të parën, bum. Tani të ma manovru, me thonë, kishte 5 muaj që para se të futeshim, po më lefo, po ikëre, nxirë fytyrën se të nderonë, nxirë fytyrën të atë se të nderonë. Po më vjen mirë që ka këtë lloj komportimi sepse me sa duket. Unë mendoj se për çdo marrëdhënie që prishet ose rregullohet, përgjegjës janë të dy. Të dy. Po më po dyrt i ka pas hapur apo? Madje do të them i ka akoma hap. Po duhet sy, duhet sy për ta parë. Ka një person, duhet sy për ta parë. Në një herë historinë, duhet dhe tru për ta vlerësuar i çik historinë ndonjëherë. Nuk ka ato syse. Po me sa duket duhet me ujit trurin e Baçit. Se po të kishte pak do e kishte pa gjën. Nëse për trurin e Baçit. Deri të shtunën. Mendoj për trurin e Baçit s'ko folte edhe marrë fimet. Mund të më fol më. Ti mendon ndryshe, unë mendoj. Ti e pak në autobus. Po mi në autobus, qofsha. Baci po të kishte pas tru se kishte nisa dhe që nisi dhe do kishte pa deri të shtunën. Dhe kishte fut hundët deri të shtunën. Dhe kishte bo 2+2. Po zdi me...